një eksperiment ndoshta, edhe që po mirëprit, o kogja... Pa tjetër, bëri namin si këngë edhe është pëlqyer dhe është përkrahur shumë, po. Është për diskoteka, shumë ka qenë atin. Është lutë shumë. Thjesht ka qenë një këngë verore që në këtë stilin, kështu do me thonë, rap që është kombinu, është ka qenë shumë ma ndryshe se ndoshta që ato këngë që janë lanqu. Se unë faktik këngën e kom bo vetë. Yeah! Po mirë tashi, ne si Why Not një merak kisha unë nga ana ime. Po ato plakat e lagjes ku kaloje ti pasaj, thonë, kjo që ka bratë këngën ta du majmuni, që a thonë? Hisë që këti majmuni. Ate merak kisha. Jo, a di qysh edhe njerëzit edhe ata fansat që të ndizgjojnë, që të përcilin në stop, se unë e kom, qysh me thonë, grupi jonë është, për ata na e kish me thonë muzike, ne kena zhjithë se na knojmë edhe në diskoteka, na knojmë edhe në për dasma, na knojmë edhe në për, a vë kuptan, është muzike, qysh me thonë, jemi mundu me pas gjithë anshme që jemi mundu me përfshi gjitha shtresat, a vë kuptan. Tash, mirë që e përmendit ti që i the edhe ato mat vjetra që janë për shkakun që shkruaj në koment, më i nona, aspate në i fjallë tjetër, aspate në i fjallë tjetër, veç, Adin. Po në i titull tjetër, më i non. Adin, asti kritika që s'kanë qef me të po, Adin, në stil tjetër, ose që s'kanë qef me të po ata, ose ku e di unë, Adin. Po. Adin, po këto kanë kalu, Adin, janë, që më thonë, ajo ka qenë veç një kongë, një... Ndërkohë, nënave duhet ju të bërë të qefi, kur të shofin pastaj se qa hareje bën dasma.